bashkuan me koreografin në mos. Erdi koha që do ktheshin mrapsh, sepse u prishën lidhet dhe të gjithë pesë të tjerë që ishin atje erdhen, edhe kjo nuk erdi. Pse i thanë, që do ti do kthesh, unë jam e martuar dhe kam një vajzë. Edhe këto, ky djali tjetër, domethënë, si thënë, Daja, i quhet Ylli, vllai i saj, ishte këtu në baletin edhe i bësh impresion që aja duhet kthehet. Duhet kthehet, aja thonë, nuk kthehem unë, sepse unë kam jetën artistike këtu, që nuk kam si të kthehem. Jam kanë krijuar familje, kam vajzën. Edhe atë djalë, mëna 3 muajve e vdiqën. Pra vllai i saj, le temi, u penalizua në një mënyrë makabër në kuti. Edhe i pa në rrugë gjoja, i futën një vajzë sipas. Edhe e marrë, erdhi sigurimi, e kapën dhe e futën në burg.